do të kemi një komunikim të drejt për drejt me nga Katari, besoj nga Doha, me zotin Antan Metaj. Antan, mirëdita, të përshëndes nga Report Televizion Tiranë. Diferenca është, diferenca orës është 2 atje, pra momentalisht këtu jemi 12:45, atje do të jetë 14:45. Gjithsesi të përshëndes dhe s'pari dua të të prezantoj eksaktësisht. Ju atje jeni menaxheri i përgjithshëm i Vote Solution, Vogue Magazine dhe Triple Trade Solution Group në Doha, Katarit. Mirëdita. Atëherë, po, e the korrekt. Un jam një general manager për kemi një holding company ku është bazuar në F&B division, në hoteleri turizmin, në fashion, po, së fundi edhe në produktet e goldit edhe diamonds, dhe diamantëve. Po, atmosfera është super, super e papar. Isha do ju ndjeku pak më par edhe profesor mbi mendimet që ishte duke dhënë mbi temperaturat e këtu, ja. Po, më besoni, po ti një këtu do të kuptoni se si është temperatura, po si është. Sa gradë është aty momentalisht, Artan? Antal? 33. Po stadiumet si do jenë paka shumë? Me këto, ka disa mu... Atër, duke par, sidomos në javën e fundit duke par komentet apo refuzimet për të udhëtuar në Katar, etc. Besoj se presidenti FIFA-s dije ka bërë një deklarim super, super të papar. Do më thënë të gjithë të filluam, jo vetëm nga vandalimit, po edhe të ardhë të filluam duke e shpërndar me shpejtësi. Ne duhet gjykojmë, në fund fundit është World Cup, është kupa e botës. Duhet këtë entuziasm, duhet këtë mbështetje, duhet këtë diçka. Normal, Katari është një shtet i vogël. Duke pritet që tjetë diçka. A kanë ardhur shumë tifoz, Antan? Ka entuziasm, kanë ardhur shumë tifoz, nga cilat shtete mosë shumë ti? Mbrëm, unë kam bërë një udhtim gjatë kornishit, ku janë këto gradacelat, të shifja që se ishte situata, etc. Kishte jashtë masë, vetëm dje kanë ardhur me 20.000 tifoz. 20.000. Kam takuar nga shumica nga Ekuadori, nga Spanja, nga Brazili jashtë mase, edhe kisha veshur një bluzë të Italisë, me qënë se Italia nuk është për të vitë. Jeni tifoz me Italina, po e kishit veshur këshu me... Ashtë i vetë një shtetë që jemi asha për në që mund të kualifikohet, që duhet të bështesim. Këshu që unë kam qënë gjatë gjithë kohës një tifoz i gjartë të Italisë dhe në veçan ti Juventusit. Se edhe unë tifoz i Italisë jam dhe ne të dy do vuajmë këtë kupë bote, si që vuajtë në Rusi 2018, e? Për mua unë se kam një plan B. Unë do filloj të supportoj Katarin. Katarin, po normale. Këshu që normal. Edhe sot do me thonë nga ju që ishte kjo lidhja mi disnesh se isha gati për rrugës për hapjen, për semonimin e hapjes. Pasi këtu kemi bërë jashtë masë CPR për i vjen për Shqiprin e për gjera tjela. Po si shpo plisim për para. Qëfar nuk më ka pëlqyër, o qëfar nuk më pëlqyër në përgjithësi të djetë shikuzve. Êshtë kjo negativitet që është duke u shpërhapu me shpejtësi apo me gjitha gjërat. Ka, së fundi, unë besoj që dhe jetë njëra nga superkupat, ma besoni këtë. Pasi unë shofë entuziasmin në rrugë, në metro, nuk ka mundësi që të hysh në metro. Êshtë jashtë masë, janë duke kryuar evente, skuadrat, ka një mbështetje, ka një support, sidomos nga Katariotët, nga Vëndalin, ka një mbështetje jashtë masët madhe për... Pra do të që Vëndalin për e presin me entuziasmin më të malë? Êshtë super, nuk e kam parë, me gjithës është, letemi, është kupa e pare e botës që unë jam prezent, po kam parë emocionet apo këto gjatë në përmjet televizionit edhe kupat e tira që kam dohër. Nuk kam parë diçka të tilë, ku është zdoj gjë është shpri, është falas, transporti është falas, keni akomodime pasi, kam edhe që aty japin një, kam parë dhije disa artikuj, biçmimet janë stratosferike. Êshtë normal, $35 dhe në $50 për natë, besoj që në Katar, sidomos me mënyrën e jetesis. Ne hospituam vetëm ato UEFA Cup në Moskabojen disa kosh më parë, edhe në Shqipëri, imaginojme të ishë 1.000 euro për natë. Finale Ligës Konferences, po. Të mos i bëjmë a gjëra dramatike, është super wow, duhet këtë super pozitivitet, është diçka që ndodhë njërë në 4 jetë, vetëm leta shijojmë, nuk ka rëndësin që ofse ndodhë në Katar, apo këte, nuk është të thënë, në shdo bënd ka korupshën, po nuk është të thënë që tani që ndodhë në Katar, doli korupcioni dhe u patë gjithë korupcioni që ndodhë dhe u bënë në Katari. Êshtë diçka që sharake besoj una.
Të kuptoj. Jo, unë po të gjithë. Po, edhe tek ju aspekt edhe një merak tjetër kam. Kemi lexuar, nuk e dim, ajo do të vërtetohet, por për shembull konsumi birrës nuk do të lejohet në stadiume, këtë çështje e drejtave të njerëzit referuar dhe reagimit fuqishëm që ju e përmendët bëri Infantino gjatë ditës djeshme. Nuk di si po perceptohet edhe ky aspekt i tjetër. Përmbrëm personalisht shumë po të them tifoza entuziast, pasi mua m'pëlqen të krijoj shumë lidhje dhe koneksion, të shikoj edhe idenë dhe psikologjinë çfarë mendojnë ata kur vjen puna për Islamin, jemi në një shtet islamik. Edhe të gjithë kur i kam pyetur që oh, nuk do ket alkool. Ma beso. Shumica që më thoshin ne nuk kemi ardhur për alkool. Kështu është një përqindje shumë e vogël. Kur vjen te komuniteti që i LGBT-s, nuk më intereson ajo jashtë mase. Në fundit, nëse dikush vjen në shtëpinë tënde, duhet të respektoj rregullat e shtëpisë tënde. Në rast se ti vjen në shtëpinë time, duhet të respektosh rregullat e shtëpisë time. Ata nuk thanë, në asnjë vend nuk është thënë që nuk jeni të mirë se ardhur. Janë të mirë se ardhur kushtoj që ka çfarë lloj dallimesh or etc. Por në fundit është një religion i tillë që besoj jo vetëm në Katar, por kudo që ka komunitete muslimane, besoj se komuniteti musliman brenda tyre e respektojnë traditën e Islamit edhe këto ja. Kështu që vetë shkëlqësia e tij që i kam emi, dy ditë mbërpara ata që për 20 ditë nuk do mund të transferojmë apo të ndryshojmë religionin që kemi ne vend ton. Është vetëm 40 ditë. 20 ditë. Kështu që gjithkusht mund të duroj 3 ditë ose 5 ditë diçka pa një birrë apo pa diçka të tillë. Edhe sponsori më i madh ishte Budweiser. Kështu që në fundit edhe Budweiseri që i shokuar, por nuk mori ndonjë, si i thon, ndonjë publicitet super wow që ndodhi kjo. Është mëse normale. E kuptoj. Antan. Kush vjen? Të kuptoj, janë 8 stadiume për kupën e botës. Ajo që kam lexuar është që sepse dhe Katar një vend i vogël, janë pranë njëri tjetrit, jo shumë kilometra larg, që një person, një tifoz mund të aksesojë edhe dy ndeshje në ditë, ndoshta edhe tre, nëse e ka biletën, nëse e ka dëshirën edhe të shkojë. Mund të flasësh pak, nuk e di nëse qofte nga jashtë ke parë në një stadium apo teknologjia që është përdorur. Kjo është një pikë tjetër. Shumë mirë, qoftë do vazhdojmë kështu, mund edhe ta anashkaloja. Si mund të jetë një vend që nuk organizon një kupë super wow, kur i jep akses gjithkujt mbi të metro, se metroja është e hapur edhe është falas. Do ta theksoj. Është falas për këdo. Kan gold, kan platinum member, kan edhe regular member. Golta janë kabina super wow. Është e hapur për gjithë. Kështu që ti mund të marrësh metron, edhe mund të shkosh nga stadiumi A, te stadiumi B, te stadiumi C, e me radhë. Kështu që këtë drejtë vizitosh në çdo vend. Doha nuk është shumë e madhe, Katari nuk është shumë e madhe, është i vogël. Por distanca, le të themi në mënyrë automobilistike, me të vëzhgjesh me makinë, është nga stadiumi te stadiumi maksimumi 25 minuta. Kështu që nuk është ndonjë largësi. Diçka tjetër që kanë bërë në stadium, do ketë aer kondicionuar. Ka një shërbim super wow. Siguria është në level që nuk mund ta imagjinoni. Në çdo vend të rrugës keni policë, keni ushtar që ndihmojnë ose drejtojnë i udhëzojnë tifozët ku duhet kalojnë, si duhet ta gjejnë këtë, si duhet gjejnë atë, ku është stacioni më i afërt. Edhe në stadium, çdo karrike do ketë televizor personal. Kan iPad personal. Çdo karrike televizor personal për ta parë ndeshjen e më nga pranë, ëh? Për ta parë ndeshjen edhe më nga pranë. Kështu që është diçka super, nuk besoj se e keni parë në një vend tjetër. Nuk dua të bëj PR apo diçka për këtë. Jo. Në rregull. Kan ato që kanë të tyre. Kur vjen te puna e punëtorëve, se dëgjova pak në editorialin që sapo transmetuan pak më parë, 6500. Janë shifra zyrtare pak a shumë. Unë punoj këtu ja. Shifra zyrtare këtu. Ka, nuk po them që nuk është e drejtë që nuk ka aksidente apo gjëra të tilla. Mënyra jetesës, nuk mund të them. Tani që kanë ndryshuar kafalën, më përpara po, do isha 100% në një mendje me ju. Në këtë moment, çdo gjë ka ndryshuar. Akomodimet e diçka, kanë vendosur një minimum wage, akomodimet janë të ndryshuara, se në fundit, unë në rregull jam një punëtor. Po në rast se vitet këti, edhe shikoj të mënyrën se si jetoj, unë nuk do qëndroj me ty. Prandaj që shumica e atyre është shumë kohë më përpara, jo sot më. E kuptoj. Andan, shikoj, ka. Po, ka një ndërhyrje. Ka një ankesë nga disa përfaqësues të FIFA-s, të cilët nuk janë akomoduar në hotelin i cili ishte parashikuar për ata, sepse sipas pritësit aty thotë që nuk është, ka dhe disa vështirësi ende, nuk është ende gati, kështu që i kanë çuar në një hotel tjetër. Ka një konfrontim ose një mos keqardhje? Profesor, faleminderit, po jo.
ka pasur diçka, se un jam shumë afër te FIFA Committee, pasi bëjmë cateringun për ta, do top VIP cateringun për familje mbretërore. Po. Aty ja ka pasur nga FIFA një request më përpara, një kërkesë që çdo të gjithë hotelet të ishin under FIFA's, pas FIFA's. Domethënë ti menaxhon te FIFA. Ti menaxhon te FIFA, hë? Javën e fundit para botrorit, FIFA anuncoi që po u akthejm hotelet përsëri të pronarëve edhe të vendit që të personave që i kanë përkatësisht hotelet. Pastaj vendosën i vendosi FIFA edhe tash ku janë akomoduar skuadrat, është vendosur nga FIFA, jo nga vetë skuadrat. E kuptoj. E kuptoj. Dy gjëra do të pyes për ndeshjen e vjetë sotme, se unë besoj me kënaqësi më të madhe ne do të kemi tjera kontakte edhe kur ndodhesh në fan zona apo edhe në lëvizje. Çfarë si mund të jetë ceremonia e hapjes? Ne kemi mësuar disa detaje, por një ceremoni hapje në një farmyre high-tech. Do jetë diçka, unë mund të vetëm kajsh, do jetë diçka që nuk është parë në tërë këto vite për kupën e botrorit. Është investuar aq shumë për këtë ditë, sa do jetë diçka që njerëzit mund ta imagjinojnë. Prandaj, të qëndrojmë, mos t'i zbulim gjitha sekretet e tuaja. Jo, patjetër. Pati një para hapje, ka qenë në qendrën e kornishit ku është fan zoni më i madh, aty ku unisha dhe kisha takime të gjithë përfaqësuesit dhe organizatorët që janë duke krijuar edhe kontrollimin e fan zonave. Vetëm brëm mund të them që janë shpenzuar 1 milion e 500.000 dollar vetëm për fishekzjarret, për akomodimin, pasi ishin duke u dhënë të gjithë fan zonat kishin free food, free për çdo gjë. Vetëm për welcome mbrëmjen e kaluar. Imagjino çfarë mund bëhet sonde. Sot. Dhe fundit fare, ndeshja hapse është e vendit organizator, e vendit mikpritës Katar Ekuador. Në mungesë të Italisë, alternativa tuaj është Katari. Nuk e di pak në pjesën e futbollit, domethënë edhe të skuadrës, me atë që ke njohuri ose çfarë pritshmërisht janë. Normalisht pari është kalimi i grupit që mund të jetë një arritje shumë e madhe, po nuk e di tek pjesa e futbollit. Un kam parë një super motivim pasi shumicën e lojtarëve që janë në kombëtarën e Katarit i njoh personalisht. Edhe i njoh, edhe e di, domethënë i kanë ndjekur shpesh pasi kanë qenëftuar në ndeshjet brenda për brenda ligës së Katarit. Kanë super talente. Kohët e fundit kanë super talente. Mund të theksoj Aziz, Afif, që janë super wow në atak. Por Ekuadori nuk duhet lënë pas, pasi po flasim për diçka për Amerikën Latine, etc., kështu që janë edhe ata kanë potencialin e tyre. Kur kam takuar Ekuadorin më rëm, ta them sinqerisht, nuk ishin 100% që mund fitonin sot. Dersa mund shkoj Katari? Unë besoj që Katari do të kaloj këtë fazë. E kalon fazë. Do të kaloj, po. Atëherë do eliminohet Anglia, si mos. Holanda dhe Senegali eliminohen. Janë super të motivuar, pasaj ka i diçka. Këtu janë, prandaj po them, po t'ini afër, t'inipni si njerës, se cilë do keni mentalit tjetër. Janë njerës që luajnë me pasione dhe me zemër. E kuptoj. Që që nuk, të njëjtën, para disa vitës të Mosgaboj, të njëjtën ide kishim edhe për Turqinë, që nuk kalon Turqia, po që doj që Turqia shkoj super wow në atë kone petiterin. E qartë. Mirë, Antano, unë të falenderoj shumë për këtë komunikim. Nga Italia që ke bo me Katarin, Antano, suksese, është jo këtë kampionat. Të bëjmë, nuk e më nëmësit e dhe. Ja, pa tjetër. Unë të falenderoj shumë për këtë lidhe komunikim parë, besoj të kemi tjera kontakte gjatë kupës botës, për në përcil atje gjithë atmosferën, sepse kampionati botëror është evenimenti më i madhë sportiv në mbar botën që bashkon dhe gjithë njerëzit. Të falenderoj shumë, Antano. Ishte krajsi.